Sonte do të flasim për rolin e punonjësit social dhe ndikimin që ai ka në komunitet. Sot shumica e njerëzve nuk e kupton rolin e punonjësit social, madje shpesh ngatërrohet me atë të psikologut. Në 16 mars ishte edhe Dita Botërore e punonjësit social, dhe pse duket një profesion pak I njohur, këta profesionist bëjnë shumë sepse ka një lidhje të drejtpërdrejtë me njerëzit, me komunitetin. Kemi të ftuar Pranvera Dhima, punonjëse sociale. Pranvera, mirë se na erdhe sërish në studio. Mirë se gjeta. Është kënaqësi të kemi këtu edhe të flasim për këtë profesion. Unë do thoja një profesion vërtet, është një profesion fisnik, e një profesion që do punë dhe do shumë angazhim, sidomos në teren. Por cili është qëllimi misioni këtij profesioni? Atëherë, si një nga profesionet humane që merret me individin, qëllimi kryesor I saj është rritja e mirëqenies së këtij individi në të gjitha komponentët e tij. Dhe jo vetëm një individi, por edhe e funksionimit të tij me mjedisin tjetër, me komunitetin, me familjen. Dhe sidomos, fokusi, vëmendja kryesore e punës tonë është tek kategoritë vulnerabël, të ata që janë të marginalizuar dhe janë në presion apo në varfëri. Po ku mund të punoj për shembull një punonjës social? Cili duhet të jetë pozicioni I tij në përditshmëri apo në institucione, sepse shpesh ngatrohet e tha me atë të psikologut? Në fakt, shumica e njerëzve nuk kuptojnë ndalimin midis njërit dhe tjetrit dhe unë vetë, kur kam filluar shkollën e universitetin, nuk e dija tamam se ku është ndryshimi midis të dyjave dhe në gjithmonë ishim më të njohur me rolin e psikologut se sa të punojse social. Në fakt, punojse social ka një gamë shumë të gjërë veprimi në fushën e përditshmërisë. Ai nuk punon thjesht me individin apo një shërbim terapeutik, por është me individin thashë edhe më lart si një element I së tërës. Dhe përfshirja e tij, funksionimi I tij I punonjësit social është në institucione të ndryshme dhe mund të punojë në mjediset e shkollës, në shërbimin e shëndetit publik, në spitale, në administrata, në sistemin e drejtësisë, pra në të pafund mundësitë e punësimit, por edhe vendi ku aplikohet kjo si punojës dhe nevoja për të ka qenë në fakt e madhe gjithmonë, por vitet e fundit është futur më shumë si rol dhe po kuptohet më tepër rëndësia. Pra nëse psikologu merret kryesisht vetëm me individin, me brendsinë e tij, punojësi social ka lidhjen midis individit dhe të tjerëve. Po si u gjendet ti në këtë profesion? Tani ishte një zgjedhje e jotja, personale apo patë edhe ndikim apo nxitje nga prindërit? Në fakt, prindrit në atë kohë as nuk ishin të informuar fare që ekziston një degë e tillë. Ata doni që të ndiqja karrierën në mjekësi, në stomatologji, të ndiqja traditën familjare. Mirë po, unë nuk e gjeja shumë vetën natë. Në fakt, unë që në vegjeli, që në moshën në adoleshencën e hershme, e gjeja vetën vazhdimisht duke që në rrethuar me njerëz, një njeri shumë miqësor, dhe dashje pa dashje, isha një dëgjuse shumë e mirë dhe e vëmendshme e problematikave të këtyre të miqëve të mi dhe duke dhënë këshilla, duke dhënë sugjerime, opsione zgjidhje dhe në një farë mënyrë po bëja terapinë për të pa e kuptuar që në të ardhmen unë në fakt do ndiqja pikërisht të rrugë dhe kur unë kuptova që kjo është në fakt ajo çfarë unë pëlqej dhe një thirrje ime e brendshme, atëherë mendova që pse jo të ndjek një deg të tillë dhe atë dëshirë dhe pasion që kisha për njerëzit, për t'i ndihmuar, edhe ta licencoja, do të thonë ta të informosha më tepër dhe të dija ta bëja më mirë atë gjë. Po me cilat grupe vulnerabël ke punuar dhe cilat janë sfidat e një profesioni të tillë? Sfidat janë të shumë llojshme në fakt. Unë për hir të vërtetës kam punuar, kam patur fatin e mirë të punoj në profesion që pas jam diplomuar dhe është për një kohë gjatë tashmë, kam rreth 15 vjet që punoj si punonjëse sociale dhe kam punuar në një pjesë të mirë të kohës në sistemin e drejtësisë, në sistemin e burgjeve dhe më pas punoj me të rinj, me adoleshentë pa përkujdesje prindërore. Sfidat janë të ndryshme, janë të shumë llojshme, duke qenë se ti punon gjithkohës me njerëz në nevojë, problematika të përditshmërisë së tyre, bëhet një punë e rëndë dhe e vështirë për ta menaxhuar, por që me kalimin e kohës ti mëson, bëhesh I fortë dhe kupton që ti nuk je aty për të gjetur patjetër çdo zgjidhje për problemin, por nganjëherë edhe për t'i dëgjuar ata, për t'i kuptuar dhe për t'i drejtuar ata drejt zgjidhjes. Je lodhur ndonjëherë nga ky profesion, Pranvera? Edhe ke thënë, unë dua ta lë tani, nuk dua të merrem më me njerëzit. Në fakt nuk e kam thënë këtë asnjëherë,
sepse unë nuk di të bëj gjë tjetër, vetëm të punoj me njerëzit. Kjo është dëshira ime dhe është pëlqimi im. Unë nuk do ta konceptoja dot kurrë jetën time që të punoja në një zyrë thjesht me ca dokumenta, me pas një ekrani kompjuteri dhe kaq, e kupton? Dëshira ime gjithmonë ka qenë dhe vazhdon të jetë të punoj me njerëzit, sepse mendoj që një pjesë e madhe e njerëzve akoma janë kanë këtë mendësinë, kanë këtë mentalitetin që më mirë ti mbaj gjërat për brenda se në fund fundit s'ta kupton njëri. Kështu që duke ecur me këtë parim, në fakt sa dëmtojnë veten. Ka njerëz, ka profesionistë të cilët mund t'i ndihmojnë, thjesht jo vetëm duke i dëgjuar, por duke i ndihmuar që të vendosin midis opsioneve që ato kanë. Dhe shpesh herë njerëzit nuk e dinë se çfarë burimesh kanë rreth e qark dhe vuajnë për shkak se nuk kërkojnë ndihmë dhe për shkak se nuk flasin për problematikat e tyre. Po, dhe për shembull, empatia është një element kyç në profesionin tënd. Ti si ja bën të ndihmosh këta njerëz, po edhe të ruash ato barrierat profesionale? Në fakt, vitet e para ka qenë disi e vështirë që të ruaj ekuilibrin, të gjeje të ndaje personalen nga profesionalja, sepse kur tjetri vjen dhe të hedhë në tavolin gjithë problematikat e një jetë të tërë, dhe jo vetëm të vetat, po edhe të tjerëve me cilët ndanë jetën, atëhere, pa tjetër që ti je në një mori informacioni që tani duhet kuptosh që wow, kjo që nga kaq keq, po tani unë si ta ndihmoj këtë, dhe duke vënë vetën në këpucët e tjetrit, ekziston risku që ti marrësh do probleme edhe me vetën tënde dhe të tentosh të gjeneros zgjidhje edhe në kohën tënde jashtë pune. Ekuilibrat nuk ndodhin brenda ditës, me kalimin e kohës ti mëson se si ti lësh barrët edhe se si ti ndihmosh ata, sepse duke i brendësuar problemet e tyre në fakt ti nuk i ndihmon ata, ti i dëmton, sepse kështu bëhesh vetë vulnerabël. Kështu që është e vështirë të ndash linjen e kufirit midis, sepse nga njëra anë ekziston ajo ndjeshmëria, po nga ana tjetër nëse ti thua unë tani nuk do bëhem i ndjeshëm se nuk dua të vuaj vet, atëherë humbet ndjeshmëria ndaj personave me të cilët ti ke të bësh dhe nuk i ndihmon dot. Por arrihet dhe më pas kupton që ti ndoshta je zgjidhja e problemit të tyre. Ne në vetvete si punonjës social nuk është se zgjidhim problemet, në fakt ne i orientojmë personat drejt zgjidhjeve që ato tashmë ekzistojnë dhe janë. Në njerëzit kur janë në një situatë, në një sfidë të caktuar, në një problematikë të caktuar, duket sikur nuk shikojnë dritë dhe janë atë errësirën e brendshme në fakt. Shpesh herë zgjidhjet janë aty, por thjesht ata nuk kanë sy për t'i dalluar dhe për t'i parë. Dhe ne pikërisht në procesin tonë të punës të këshillimit me ta, i ndihmojmë që të shikojnë opsionet dhe në fund zgjidhjen e vendimit patjetër që e marrin ata, siç marrin dhe kostot, por ne i ndihmojmë në këtë proces për të kuptuar që mund të kalohet gradualisht dhe t'i fuqizojmë ata së brendshmi. Po, po cilët janë disa nga klientët më të vështirë që ti ke punuar dhe pse? Unë kam punuar me shumë kategori, do thoja që klientet më të vështirë janë ata të cilët nuk ndërtojnë marrëdhënien e besimit. Marrëdhënia e besimit në profesionin tonë është shumë e rëndësishme, sepse nga një herë njerëzit kanë ato mburojat, kanë ato fortesat rreth tyre dhe vinë me shumë paragjykime dhe nuk e lënë vetën të lirë të jenë ata që janë për të mënduar pastaj për zgjidhjet. Kështu që zakonisht personat e cilat janë mund të jenë agresiv apo nuk krijojnë të marrëdhënien e besimit apo kanë pas zhgënime të mëdha në të shkuarën, këta e kanë më të vështirë të ndërtojnë të marrëdhënien e besimit dhe për rrjedhoi bëhen dhe klientë të vështirë. Pastaj kategori vulnerabil të vështira ka plot dhe patjetër ata të cilët neve ndërhyjmë në situatë krize, për shembull, janë më të vështirët, ata të cilët janë duke kaluar përmes sëmundjeve terminale apo përmes problemeve të çështjeve me drogën apo me alkolin, patjetër që janë të vështirë për të marrë me ta. Po cila është gjëja më e vështirë në mes kësaj, domethënë në raportin klient-këshillues, nëse mund të themi kështu? Eksaktësisht kjo do thoja që është ndërtimi i marrëdhënies besimit është primare dhe individet shpesh herë harojnë që përgjegjësia për vendimet e tyre, për çfarë ata bëjnë në jetë, është përgjegjësi individuale, por zgjedhjet që ata bëjnë ndikojnë dhe të tjerët. Edhe në shumicën e rasteve, këta klient, kur vinë me këtë aspektin e paragjykimit që përmenda më përpara, që vinë ose kanë këtë idenë që ma zgjidh ti problemin, ose vinë me idenë tjetër që ç'a do të bësh ti. Të dyja këto nuk ndihmojnë.
prandaj merret një farë kohë fillestare dhe ky është një proces që zgjat në fakt. As psikologu, as punonjësi social nuk bëjnë mrekullira, zgjidhjet nuk vijnë kështu në tak fak si një bisedë kafje, merr kohë si proces dhe e gjitha kjo synon fuqizimin vetë individit për të marrë vendimet e shëndetshme në mënyrë që të dali nga i rrethi vicioz që mund të jetë krijuar apo të thyej ato situata të cilat mund të jenë duke dëmtuar atë apo të tjerë rreth e qartë. Po, pra duhet të ketë një ndërveprim mes palëve? Sigurisht. Nëse nuk ka parimin e bashkëpunimit, nuk funksionon si terapi, si zhvillim. Po kush do të ishin disa nga mund të themi tipare, jo tipare, po karakteristika që duhet të ketë një punonjës social në mënyrë që ai të quhet profesionist në punën e tij? Fillimisht unë përmenda që në fillim gjëja parësore duhet të jetë humanizmi. Mm-hmm. Duhet të jetë një pasion për të ndihmuar të tjerët. Nuk është thjesht një profesion. Dhe më pas, edhe vetë pasioni nuk mjafton. Duhet që individet të trajnojnë aftësitë e tyre për të qenë sa më efektiv në punën që ata bëjnë. Dëgjimi me vëmendje është një aftësi që duhet patjetër, empatia që e përmendëm pak më lart, të qenit i organizuar, të patur një mendim kritik, analitik, të ndërhyrë të menaxhuar të situatave të krizës. Aftësitë ndërpersonale, do me thënë ka shumë aftësi të cilat një terapist i mirë duhet i ketë në mënyrë që të jetë sa më efektiv në shërbimin që ofron ndaj klientëve të vetë. Po, kam një pyetje, si me ndonë, do me thënë, nisur edhe nga numri i lartë i personave që mbarojnë për këtë, si punonjës social, edhe nga informacionet që ke, a ka vërtet tre këpune për punonjësin social në Shqipëri, pra si i keti informacionet edhe me kolegët? Si në çdo profesion tjetër, edhe punonjësit social gjenden në të njëjtën vështirësi, ashtu siç janë ata që mbarojnë për drejtësi, për mjekësi dhe për çdo degë tjetër. Sigurisht që vështirësit janë, sepse ka një numër të madh të diplomuarish, por gjithashtu tregu i punës është në rritje. Duke parë kurbën e punësimit të punonjësve social, mm-hmm. apo vendet ku ato punësohen, duke që është në rritje dhe kjo vjen si pasoj e evidentimit të nevojës për këtë profesion dhe thash duke qenë se ka një përfshirje shumë të gjërë në halka të ndryshme të shoqërisë apo të institucioneve, punojësit social së fundmi për shembull është miratuar dhe ka qenë që më përpara në fakt roli punojësit social në shkollë, por tani është i është dhënë pak më tepër prioritet dhe kishte një grup të madh të punësuarish që janë futur sëri së fundmi në shkolla, në sistemin arsimor. Pra ka vend për jepet hapësirë. Po jepet hapësirë, patjetër që jemi akoma në faza do të thoja fillestare, sepse bota, domethënë ka shumë vite që e ka të qartë rolin e punonjësit social dhe e dinë dhe të tjerët, jo vetëm ata që i marrin në punë, por edhe përfituesit. Ndërsa në Shqipëri është një profesion i ri, është le të themi 20 vjeçar. Në vende të tjera ka më shumë vlerësim, çfarë kam dëgjuar për punonjësin social. Sigurisht dhe vlerësimi është jo vetëm në pozicionin e punës, po edhe në pagë, edhe në gjitha të tjera. Megjithatë mendoj që jemi në një rrugë të mbar dhe po vlerësohet si rol dhe po shikohet sa e rëndësishëm është dhe të përdoret, sepse ti mund ta kesh një profesionist aty dhe nuk është se e shfrytëzon, duket sikur homo ta bën ky. E kupton? Ndërkohë që është që kjo pjesa e halkave të funksionimit të shoqërisë në tërësi që ja vështirëson pak rolin e punonjësit social, madje si me të qeshur mund të kujtoj raste për shembull në fillimet në vitin 2006 kur kam filluar punën në burg si punonjëse sociale, domethënë stafi policor, siguria aty ishin po këto ça duan këtu, e kupton ça pse vin këto këtu, nuk e kuptojnë këto që ku kanë nevojë për psikolog të burgosurit, e kupton? Dhe kjo ishte një në mes tonë u bë si batut, sepse e vërteta është që çdo njeri ka nevojë për ka nevojë që dikush ta dëgjoj, të merret me problematikat e tij dhe patjetër qoftë në rastin e të burgosurve, ata janë aty për të paguar para drejtësisë gabimet e tyre, por kjo nuk i mohon atyre të qenit njerëz dhe gjatë atij procesi ata mund të kenë problematika nga më të ndryshmet dhe kanë nevojë për asistencë. Da kemi ne në Shqipëri një sistem të mirë politikash sociale? Do thoja që janë në përmirësim. Duke qenë një profesion i ri sërish ka problematikat e veta, ne akoma për shembull punonjësi social nuk ka akoma një urdhër. Shpresoj që së shpejti të zhvillohet, siç u zhvillua dhe urdhri i psikologut dhe më pas të ofrohet dhe licencimi i punonjësve social.
por ka një përpjekje të mirë, ka zhvillim të mirë në politika sociale si vend. Nuk mund të themi që jemi në listën e vendeve sociale, sepse duke parë nivelin e varfërisë dhe problematikave të shumë llojshme që vendi ynë ka, ne nuk futemi në shtetet sociale, por ka qasje pozitive si shtet, si vend për të qenë drejt perëndimit edhe për të përqafuar politikat sociale të botës. Në letër kemi avancuar shumë, tani shpresojmë që t'i arrijmë në praktikë ato gjëra që tashmë janë në letër. Dhe unë t'uroj ty shumë suksese. Shumë suksese Pranvera në këtë profesion që duhet të thonë që nuk e kontribuar, jo pak janë, 15 vite. Të falenderoj, po, dhe do vazhdoj. Shumë suksese. Faleminderit. Pra puna sociale është një profesion shumë humane dhe i dobishëm. Ka shumë pak profesionet të tjera ku mund të ndryshohet vërtet jeta atyre që është në nevoj. Kemi ardhur në fund të programit tonë, unë juroj të kaloni ditë bukura në vazhdim.